Në Kosovë, me rastin e 7 vjetorit të miratimit të kushtetutës, autoritetet më të larta të vendit thanë se ajo është një akt i bazuar në parimet e lirisë, paqes dhe demokracisë, që i ka hapur rrugën e zhvillimit shtetit Kosovës me standardet më të larta evropiane. Opozita ndërkaq që kritikoi institucionet për mos zbatimin e kushtetutës dhe shkeljen e saj për qëllime politike. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Shehu. Autoritetet më të larta të vendit thanë sot se kushtetuta e Kosovës është një akt i bazuar në parimet e lirisë, paqes dhe të demokracisë, që i ka hapur rrugën zhvillimit të shtetit të Kosovës me standardet më të larta evropiane. Këto vlerësime u bën në shënimin e 7 vjetorit të miratimit të kushtetutës së Kosovës, e cila në kohën e miratimit të saj në ditën e sotme të vitit 2008, që e vlerësuar si një nga kushtetutat më të mira në rajon. Presidentja e Kosovës, Atifete Jajaga, në përmjet një komunikate për opinion, thot se kushtetuta është themeli i shtetit të Kosovës dhe që ndërton bazamentin e shtetit të së drejtës, ku sundon rendi dhe forca e ligjit shtrihet në gjithë territorin. Një kushtetutë e shtetit me një histori të rëndë që po ngritet me forcën e shpirtit të qytetarëve të tij, me vullnetin e tyre për ta bërë Kosovën një vend të dinjitetshëm, të përparuar dhe antar të barabartë të bashkisë ndërkombëtare, thuhet në komunikatën e presidentes së Kosovës. Edhe kryeministri i vendit Isa Mustafa ka përshëndetur ditën e kushtetutës duke cilësuar atë si një akt të shenjtë dhe sinonim të shtetit. Por opozita në Kosovë ka kritikuar institucionet e vendit për siç thuhet mos zbatimin dhe shkeljen e saj, ndërsa ka mbetur pa ushtrirë dhe zbatuar në veriun e Kosovës të banuar me shumicë serbe. Lëvizja vetëvendosje nëpërmjet një aksioni ka kritikuar partitë politike në pushtet, posaçërisht Partinë Demokratike të Kosovës për siç thonë ata, kapjen e institucioneve të pavarura për qëllime partijake. Zgjem Hyseni nga kjo lëvizje thot se gjatë këtyre 7 viteve që nga miratimi i kushtetutës, ajo është keq përdorur për interesat të partive në pushtet. Në Enver Hasanin si kryetor gjykatës kushtetuese, kushtetuta është shëndruar në instrument për hapjen e rrugës së Serbisë në Kosovë, por edhe për zgjatjen e jetës së pushtetit PDK-s. Enver Hasani i ka shërby PDK-s kur ka bërë interpretimin për grupin më të madh parlamentar, i ka shërby edhe kur ka bërë interpretimin lidhur me mandatarin e qeverisë, por kulmi i këtyre skandaleve është falsifikimi i kuorumit lidhur me zgjatjen e mandatit të 3 gjyqtarëve ndërkombëtar që kishte bërë presidentja Jajaga. Udhëhecit e 3 partive politike në opozitë, Lëvizjes Vetëvendosje, Aleancës për Armërinë e Kosovës dhe Nismës për Kosovën, kanë bërë të ditur se do të mbajnë një protestë më 18 prill, për si shtuat largimin nga pushtetit të koalicionit qeverisës dhe ndikimit të qeverisë në institucionet e pavarura. Ata thonë se protesta pritet të organizohet me motën kundër kapjes së shtetit dhe do të jetë paqësore. Të 3 partitë politike opozitare thonë se protesta është thirrur pasi që zëri i tyre nuk po dëgjohet nga institucionet e vendit. Qeveria e Kosovës ende nuk i ka komentuar thirrjet e opozitës për protest, ndërsa nga vëzhguesit është cilësuar si një përpjekje për të rritur ndikimin e tyre, kundruar sfidave që e presin Kosovën muajt e ardhshëm. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.